agroturizmi në harmoni me natyrën, kulturën dhe mjedisin. Projekti është financimi qeverisë amerikane përmes USAID dhe qeverisë suedeze, ndërsa zbatimin e kanë marrë përsipër disa shoqata në bashkëpunim me Bashkinë e Dibrës. Projekti u prezantua nga zëvendës drejtori i USAID për Europën dhe Azin, Rob Kamilari dhe kreu i Bashkisë së Dibrës Muharrem Rama. Unë besoj se këtu ka një potencial të jashtëzakonshëm për të reduktuar varfërinë, për të zhvilluar turizmin dhe bizneset lokale. Ka shumë biznese që janë të interesuara për këtë projekt. Bashkia e Dibrës është një bashkim rrethuese të shumta me bukurinë natyrore që ka falë Zoti, duke filluar nga parku i Lurës, Korapi, Kërçishti, Ilnica dhe si bashki, rëdhëmësit të bashkije, këto zona i kemi pasur në përparësim tonë gjatë punës tonë përdiqme. Sigurisht, ne kemi pengesat tonë si bashki, veçanarisht në drejtim të infrastrukturës. Projekti ka për qëllim të rrisë numrin e turistëve në Dibër në të gjitha pikat dhe atraksionet turistike të zonës. Përmes partneritetit me bizneset dhe qeverisjen vendore, do të zhvillohen ture turistike drejt destinacioneve si Korabi, Lura, liçenet e Kacnis, Bjeshkët e Skërtecit dhe Hinoskës. Prioritet do të ketë dhe trajnimi për rritjen e kapaciteteve pritëse të turistëve.